ktheva në shtëpi. Domthonë ka sulmu fqiu kujshia për ball 5 metra në ndon rruga, sulmi ka qenë tentim vrasje. Akt brutal shku thuj çka don, apo kupton? Është shumë rënd, ja ka thuj hunden. Ka godit një fëmijë 4 vjeçar, një rritur, babi 3 fëmijëve. Kujshia për ball xheva totaj, aty janë me familjarët e vet. Është edhe më keq se sipas i ka ndodhur rasti, ai s'është interesu kërkush me ardhmë pyetë çu është fëmia son s'kam qen prezant aty. Isha në shtëpi edhe dola se nat feste për te varrezat. E, pas 10 minutave e lash djalin te oborri edhe ai ke të lujt aty. Në prezencë ai e ka rreth fëmijëve të vet. Në prezencë nonës tem, do të thon prej durrëve të nonës e ka marrë ka godit. Edhe më lajmëroi bashkëshortja që kështu ngjarja u ktheva. E kemi lajmëruar policin, kemi lajmëruar emergjencën, kanë ardhur, djali ka qenë në gjendje të rëndë, hunden e ka të thynë, do të thonë frakturë të hundes, prapë është në gjendje të rëndë, mbrëm kemi ka qenë në spital deri në ora 3 kemi bërë disa ekzaminime tjera, ku kemi me vazhdu edhe për tjera të ekzaminime, edhe do të thonë tonë ditën është të qajtë, është në stres, në trauma, thuj qka do në është 4 vjeqë, do të thonë aje ka bo një tentim vrasje. Ai është gjendja është shumë e rëndë. Ne kemi thirr mediat, kemi angazhuar avokat. Doim që ky rast, domethënë, të merr ai dënimin e merituar. Ai nuk guxon me dal prej burgut, sepse jep hapësira për tjera veprime. Përshëndetje edhe nga studio zoti me përparem. Të dyshuarin keni pasur marrëdhënie të krisura? Jo, deri tash absolut kemi qenë mirë. Fëmijët e atinve, domethënë, ata janë aty familjar diku rreth 6 vllazën aty kanë diku rreth 20 fëmijë. Janë rritha ne, dhe i tash nuk ka ndodhë kur farë se fmi, gjithmonë, këm pas kujdesin, ata punojnë jashtë vendit në përfurra. Edhe, këm pas kujdes se fmi është, a i bon veprime të pa imaginushme, nuk e logarit. Edhe, gjithmonë kemi pas kujdes, janë rritha ne fmi të atinve. E a i me ardhëm thonë, me re ashtu, qëfar goditje, e ka re fmi në mënyrë brutale. Ne si familje jemi jashtë zakonisht trënditën, kemi marrë gjitha veprimet, kemi angazhu avokat si tash, kemi thirrë mediat, do ta çojmë rastin deri në fund, besojmë se si drejtësia do të vepron. Përshëndetje zotëri përparim edhe nga studio, po ju ndjekim drejt për së drejti në këtë transmetim. Faleminderit shumë që jeni me ne për të ndarë sado situatë vështirë që është kjo për ju dhe familjen tuaj, por meriton të trajtohet edhe në aspektin medial. Më lejoni t'ju pyes fillimisht kur e raportuat rastin, ju u kthyet në shtëpi, e raportuan familjarët tuaj në polici apo si ishin veprimet e para tuaja? Dhe a pati vullnet të vinë më njëherë tregoj policia? Si thash gjatë Unë si që thash gjatë intervistës, unë dola rreth orës, sa u ktheva nga puna, rreth orës 17, edhe dola prej shtëpisë për tek varrezat, sepse ishte varrezat e qytetit, ishte natë feste, edhe pyta djalin, donë me ardhë me mu, tha jo, du me qëndru babin